me mama. Të nderuar bashkëqytetar, komandanti suprem, i jemi vetë shokëve të mi, zotëni Talat Xhaferi, komandanti jemi, dëgjoni kohë pasë. Ne dona Ali Ahmeti për ditit në i rëshase problemet. Për ditit nuk bëth kur gjam. Ne ma shumë bëjmë mua bete që që në nëjtëse, dhe ma saj ma ka faj në Vzati, ma ka faj në Ali Ahmeti, ma ka ki, ma ka aj, ma ka aj. Kështu nuk bënë dë punë. Për me bëtë dë punë, duhet kja sjaroni sonte se Ali Ahmeti nuk i mërë shpetin kërkujtë. A dhe zotë ja ka dhonë, shdo kujtë Ali Ahmeti. Pra ni neve, ka erë sonte komandanti të me të dëgjuhe që ka e kina halli. A dhe mësë kini frego njërës, që s'ka me të kënda Ali Ahmeti. Asë njëri s'ka me të, që është kë punë. Te vinë që e gjinës mund pjarë, pëse kështu, pëse ashtu, s'kena punë. Ore, në gjoni ka, unë jam luftarë, unë shokë me s'mi pjot luftarë, asë punë kena, asë social në morim. Komandant, te e din këtë punë. Kujtë nuk jena qaj, janë dhe në primtarë, 20 vjetë në përëndim kanë punu për shqiptarët. E një zëtë në abazin, kur se ka një kur njëni këtu, kur kam dashtë në qënë burkë, unë jam a primi drizi. Edhe, me ndoj, se ta shkena në të vërtet një gjatë mirë të ngërë si va, që diçka do bue për me eki. Merë për një shpi e fytë 2-3 vetë në punë, ki gjallë have, gjallë tjezje, gjallë ki, gjallë e, do kush i s'ka kur gjonë. Ali Ahmeti nuk i din të punë. Për s'ke shkonë rëqisë si ka zëshë, o, te komandantë, për kështu ba du bo puna. Nesë në mirë në vesh shpi tonë, me gruën, në gjallin e në me rejen, po do mirë në vesh me 1 000 000 shqiptarë ma gjënia. Pa i duhet i ditë të punë, nuk bojnë punët për menësh. Edhe, sëtë, ju thëmë të qka, kush ka, qka, ka në shpirtë, më se lojnë punën në përkathën e për që gjithënisa, po për mi ka e zëtë një e sonte, këto komandantit të në të gjuhë, kam këtë halë me gruën, me sovën, me këtë, me punën, me njënën, me tjetërën. Qa është kjo punë? Duhet punë të kapës t'i lojnë. Unë e menoj se kjo një periude re, diçka e re o qëllë tash. Ne nuk i dim mirë do punë qka shkënë, po unë e menoj se, inshallah, më bram verë në dalin dule, lule treja, edhe diçka do dale majdonë. Bese që i po, bese që i po, komandanti nuk në ka trafo asë jetë. Po duhet mirë në vesh në të mjetë veti. Se po më bjenë me më kjaj. Njeri më më shumë qaj, kom dash taj, sinoritetin. Te ke gjonë në Austri, demonstratë. A i kom bra sërbi një disë vjenë, sonë. Ha? E din ki. Edhe se kam pas gali një shumë. Po kjo bune e shqiptarëve nuk o bërë se 2001, po o bërë që 100 vjetë. Ka njerës në përburqe, ka njerës ju ka vdekë. Fëmija, gjalli, nona, baba, ki, aj. E disa hiqë pa më nuk kur zhonë, që babavarët gjithë një përsabaj u kanë jetë në polici, kanë zonë dënët më të mirët punës, se që ashtu ja kanë që raportin Ali Ahmetit. Ha? Kush ka petë për këto njërës? Pa këtin Ali Ahmetit, kush e ki? Thot, i mirë, qari mirë, be. Po kjo ditën drejtë, Bajramin të apë shveli këdenë. Po që afrim? Nërveshtë. Po që afrim? Se që ashtu ne i kanë bo. E, aj, më lorë, shumë se... Fanderit.